Dashur bashkëqytetar, dashur të nderuar gazetar, operator dhe punonjës të medias, në vendin tonë të vogël, të stërmunduar nga varfëria, nga krimi dhe nga korrupsioni, sot u realizua edhe ajo pjesë e skenarit që u takon vendeve që sundohen nga krimi. Një gazetar që zbulon lidhjet e mafjas me pushtetin, është sulmuar me armë. Familja gazetares Klodiana Lala është sulmuar sot herët në mëngjes me breshëri automatiku dhe plumbët kanë goditur dhomën ku flen vajzat e saj në shtëpin e gjyshes tyre. Mesazhi mafioz për gazetaren është i qartë, se kush del nga rreshti, kush nuk i bindet urdhrave, kush shqetëson qeverin, kush nuk i bindet sundimit krimit, e ka fundin e shpejt. Dua të shpreh vendosmërisht në mbështetjen time dhe të Partisë Demokratike për Klodiana Lalën, familjarët e saj, për çdo gazetar të papërkullur nga krimi, të pabler nga kjo qeveri, që prej 5 vitesh nuk qeveris, por bashkë qeveris me krimin. Do t'ju them atyre, familjeve tyre dhe çdo shqiptari që refuzon qeveriset nga krimi, se kemi vetëm një rrugë për të fituar betejën. Duhet të qëndrojmë, duhet të luftojmë, duhet të përballemi. Sa herë media hesht, krimi triumfon. Sa herë shoqëria hesht, krimi na qeveris. Ne ja kemi dalë t'i largojmë nga parlamenti dhe nga disa bashkitë vendit disa 10 kriminalë me cilët Edi Rama erdhi në pushtet, por fitoria nuk është akoma në anën e shoqërisë. Edi Rama e ka zëvendësuar kriminalët që dekriminalizimi i nxori jashtë parlamentit me të emëruarit e kriminalëve. Sulmi me armë ndaj gazetares Klodiana Lala, e cila së fundmi denoncoi dhe nxori në dritë lidhjet e ngushta të deputetit Edi Ramës Jurgis Çyrbja me bandën e Emiliano Shullazit, janë tregues se me Edi Ramën krimi ndjehet i paprekshëm. Kjo është e vërteta e hidhur. Prej 5 vitesh krimi triumfon, sepse krimi bashkëqeveris me Edi Ramën. Fal bashkëqeverisjes me Edi Ramën, krimi kontrollon kuporin e policisë dhe ministrinë e brendshme. Prej bashkëqeverisjes së Edi Ramës me krimin, sot Shqipëria nuk ka polici, nuk ka prokurori, nuk ka gjykata. Prandaj shantazhohen gjyqtarë, qëllohen me armë gazetarë, qëllohen me armë biznesmen, dhunohen, por dhunohen, e grabiten nga shtëpitë e tyre qytetarë. Edi Rama të lërë lot të krokodilit dhe të gjejë autorët e sulmit mafios me armë kundër gazetares Klodiana Lala. Ka fare thjeshtë. Dhe të thrasë banditët e vetë brenda dhe jashtë burgut. Dhe të flasë me horrat e vetë brenda dhe jashtë parlamentit. Dhe të gjejë mafiozët që në mbrojtjen e qeverisë ti guxojnë përdorin armë kundër gazetarëve që zbulojnë lidhjet e krimit me Edi Ramën dhe qeverinë e tij. Sot kam edhe një mesazh për Edi Ramën. Do të mbash ti përgjegjës i vetëm nëse gazetares Klodiana Lala, familjes saj, çdo gazetari që nuk ha bukën tënde apo çdo opozitari me qeverinë tënde i preket qoftë edhe një fije floku nga horrat dhe krimi që ke nën urdhrat e tua. Mesazhi im për çdo qytetar është i thjeshtë dhe i kuptueshëm për ata që duan ta kuptojnë. Sa kohë kryeministri i vendit është i lidhur me krimin, Shqipëria do të jetë në mëshirën e bandave.
të mirat dhe me të këqijat tona, duhet të qëndrojmë bashkuar, të qëndrojmë dhe të çlirohemi nga krimi që qeverisë vendit.